E vazhdojmë edicionin me të njëjtën temë. Bletaria është njëri nga sektorët që po ngjall kërshëri edhe në anën e Deçanit. Madje atje është licencuar edhe prodhuesi i parë i mjaltit organik. Si vjet është vit në Greqi, edhe po ka dhënë edhe bleta që kalshu. Rendimenti është i kënaqshëm. Metat Gjikokaj është bletari i parë në komunën e Deçanit dhe jo vetëm, i cili vitin e kaluar është licencuar nga organizata për certifikim bioinspekta për bletarinë organike. Që nga një marsi i këtij viti rreth 30 koshere blet, metati ka vendosur në kilometrin e 6 në grykën e Deçanit, vend i cili sipas eksperteve i plotëson të gjitha kushtet për zhvillimin e bletarisë organike. Kam filluar prej vjetshit të më marr me bletari organike. E vitin e kaluar kom pasë periudhën kalimtare në bletari organike. Si vjet jam i licencuar për nxjerrjen e produktit final mjaltës si mjaltë organike. Ma kanë pranu bioinspekta si trup certifikues, ma kanë pranu terrenin. Primare kem për zhvillimin e bletarisë organike një perimetër për 3 km që mos me pat spërkatje, ndojtje, kemikale, këto. Gjona? Certifikimi bletarit Gjikokaj është shumë i mirë se ardhur për Deçanin, thonë bletarët dhe zyrtarët e kësaj komune. Është një lajmë i mirë, sepse bletarë jonë me ta Gjikokaj është bletari i vetëm i certifikuar në Republikën e Kosovës. Vitin e kalumë, komuna Deçanit ka ndihmuar 166 bletarë me mekanizëm dhe mjetë pune. Zyra kryetarit ka ndihmuar me 50% në certifikimin e bletarisë organike. Bletarin po e shohin të levërdishme edhe shumë bletarë tjerë deçanas. Fillu me një bletë, se pari, kam arrit dikun me gjarët kolonita, shikom. Dhe shpresojmë të mos ndalim iqë. Lavërdi shumë e mirë me atë, për atë që merët me bletari. Sepse, në bazë të këtyne bletëve, një familje e mbaj, se sot për sot e shojmë se cili që shënë kushtet. Si pas zyrtarve komunal, në komunën e Deçanit janë të evidentuar rrët 250 bletarë, të cilet ka në pronësi mbi 8.000 shoqëri bletësh.